Sapo më dërguan një video të Visianit, i cili lajmëronte se dritat e dhjetorit tashmë janë ndezur. Jo vetëm për Visianin, Visian po të lajmëroj që dritat e dhjetorit me Eglo do ndizen dhe për mua dhe shtëpia ime e re, sepse Eglo nuk është vetëm e jotja, as e imja, po është e të gjithë shqiptarëve. Dhe për të parë se çfarë kam zgjedhur unë për shtëpinë time të re tek Eglo, do të prisni pak sa të errësohet edhe pak fare, sepse punëtorët janë në shtëpinë time dhe po punojnë ndërkohë dhe unë do t'ju tregoj se si e kam zgjedhur ndriçimin e shtëpisë time, por kujdes, kujdes, kujdes. Sepse Eglo, Eglo, sot dhe në ditët në vijim ka bërë një super, super ofertë. Por për të marrë vesh se çfarë oferte ka bërë Eglo, do të prisni dhe pak fare sa të shkoj unë te shtëpia ime e re dhe do t'ju tregoj gjithçka. Derisa të arrij unë,